Të ndëruar të rishikues të emisionit Gjurmët, ju përshëndesë nga qyteti i Qerovodës, qendra administrative e Skraparit. Në emisionin e sotëm do të flasim mbi disa veçori historike, etnokulturore, të zhvillimit të Trevës së Skraparit ndër shekuj. Kemi nderin të kemi të ftuar zotin Nurit Çuni, studiues. Zotin Nurit, falenderoj nga zemra që u bëre pjesë e emisionit Gjurmët për të treguar për origjinën tënde, por edhe për Trevën e Skraparit, mbi disa aspekte të historisë dhe gjeografisë të kësaj treve. Faleminderit zotë Lorenz, dhe më vjen mirë që ju bëni përpjekje për të nxjerrë lashtësinë, gjurmët e vendit tonë, dhe ju konkretisht po interesoni për Trevën interesante të Skraparit. Po, zotë Nurit, të hidhemi në pyetjen e parë. Ne kemi për një skenar së bashku, me që ju jeni studiues dhe të gjithë kolegët tuaj, profesor, doktor shkencash, arkeolog, në sugjeruan për këtë intervistë për Trevën e Skraparit vetëm emrin tuaj, Nurit Çuni. Pyetja parë për ju është, kur datojnë vendbanimet e hershme në Trevën e Skraparit, e lidhur ngushtë dhe me pejsazhin? Ke shumë të drejtë, dhe është një veçori e Skraparit, ashtu si gjithë territori shqiptar, ku vije në re një vend malor dhe ka atë që nuk e ka kush, malin e Tomorit, i cili qëndron Skraparit si një nga kështjellat e lashtësisë e territorit të saj, e cila ndahet në luginat që përfshin Skraparin, lugina e Rusumit më e madhja, që fillon kolonjë dhe mbaron në Beratë ku bashkohet me Semani, apo lugina e Tomoricës, dhe ky arerial gjeografik ka kryuar kushtet që në lashtësi që të ketë vendbanimet e saj të hershme. Pikërisht, zotë Nurit, kur datojnë vendbanimet e hershme në Skrapar janë në prehistori, të cilat kanë zhvillimet e tyre në luginën e Rusumit, Kapinovës dhe Tomoricës, por unë do të ndalësha dhe që javlenë kemi stacioni më të hershëm neolitik, i cili përfshihet e periudhës nga 8.000 dhe 7.000 vjet para Krishtit, e cili është shumë interesant që jepe në fshatin Vlushë, pikërishtën, po të shikosh me kujdes, në parcelat Armenin dhe Vidhës, e janë këto mikrolite dhe glastrali të cilat japin atë zhvillim, atë qytetërim të asaj kohe, e një periudhe që është shumë interesant. Sigurisht, këtu kanë punuar shumë studios, Muzafer Korkuti, të tjerë, por ai që ka zbuluar është doktor i shkenca Lutfi Mylli në vitin 1972. Dhe duhet jemi minjohës, i cili ka bërë një punë të lavdrueshme për prehistorinë e Skraparit. Por unë këtu desha ndaj se të tillë vendbanime kemi në shumë fshata të Rokë, në Sevra, në Zabrzan ka elemente, në Qafë, në Potomë, apo në vendet tjera, Qerritës, Tomoricës e vendet të tjera, të cilat i japë, i takojnë periudave neolitike, po edhe më përpara, por një gjetje rasti e më vonshme e bronzit, kemi Selani. Është shumë interesant këj vendbanim, i cili janë zbuluarat dhe kanë zjerë element vegla pune, objekte, guzhine të tjera, që flasin që kemi një vazhdimësi në Skraparë. Dhe kjo vazhdimësi vazhdojnë në gjithë teritorin e saj, me vendbanimet, dhe ajo që desha të thosha po në këtë Selan, është gjetur kënde fundi një objekt prej bronzi, artefakti, i cili i jep të dhana element të kundit djelë. Dhe kjo është një histori më vete që të ndalem edhe të flasim edhe për, si të thuash, simboli djelë në Skraparë. Dhe këta kemi në gurin e prerë, e kemi në shpellën e Pirogoshit, të cilat janë të shumta dhe në radhë. Po antikiteti, zotë Nurit? Antikiteti i vonë, ashtu si që thamë, vazhdonë me gjetjet që janë gjetur, dhe fakt është se kjo është i nda në gjendën Stella Varri, dhe një të tiju kemi edhe këtu, mund të tregoj, po edhe ja ku është një ti, e cila është një stelvari, po e gjetë në fshatin Kuq, janë gjetë edhe tja, tregojnë për atë zhvillim kohër, dhe kjo është
shikohet karakteristikët e veshja. Po ta shikosh në traditën shqiptare, të cilët e ndeshin në strukturat ose në stelat të asaj kohe. Dhe, kjo daton në shekullin e 4 mbas Krisht pikërisht në Perun, mbas Krisht pikërisht antiketet i vonë. Dhe këtë i gjejmë edhe në Molas, gjejmë në Selan, e gjejmë në gjithë teritorin e Skapanit. Zotin Uri, në pyetjen tjetër kesha të pyes, cila është etimologjia e emrit Skapar? Çështja vërteta me këtë ka shumë mendime, po ne po mundohemi të kristalizohemi edhe nga studiusit. Vetë teritori i Skaparit malon, i jepen ide nga studius të ndryshëm, që etimologjia saj është vetë tereni, vetë zona malore, shkem, skrap, shkrep. Por ka dhe mendimet të tjera që mund të lidhet me malin e Tomorit, mund të lidhet me shpellën e Pirogosit, me Eshmërin. Bilemo i kumë zëgja me një profesor amerikan kur vajti në shpellën e Pirogosit, a i studiusi gjeti element shumë interesa hirin e zjarët, a i e daton me zhvillimet e eshme prehistorike të shpellave që janë. Dhe të tilë në Skapar kemi shpellën e Pirogosit, kemi shpellën e Mirën në Tomor, afër Çukës Tomorit, kemi shpellën e Torovës shumë interesante të zbuluar, dhe ajo që desha teksoja unë që bje në sy, në këtë është një gjetje rrallë, pikërisht këy në Torovë, në vitin 2006 me një grup arkeologësh, arkeologjisë shqiptare, është bërë një sondazh i vogël dhe u gjendë këto me gurë, harkuar, e cila është një monument i rrallë. Ideja ka qenë për një kala, por me sa pam është tjetër. Dhe këj monument është i pazbuluar akoma dhe mendojmë se punimet janë në mënyrë të tillë që nuk i shikojmë as në Apolloni dhe Butrin. Shpre, pra, e latimit, edhe po të shikosh me kujdes ka një ark dhe lidhja atyre bëhet me hedhje plumbi njëra me tjetën dhe pak e shumë është si një tore, ose mund të themi si torja e Durrësit, mund të këtë qëndë këj monument, i cili shikohet edhe nga qafa Krapës. Është interesant për të parë, por kjo do studime, do zbulime të cilat e kërkojnë. Tani, këtu desha të thosha se zbulime s'ka parë janë bërë, dhe zbulimet i kemi në kala, kemi kala në Prishtës, dhe që janë bërë disa zbulime, kala e Skrapari, e cila ka element shumë interesant. Dalin jo vetë me setar, por deri në Romake dhe vendbanim dhe prehistorik kala e Skraparit, të cilin jam marrë vetë me këta dhe është një studim i veçantë që përpunojmë e dhe nëzjejmë në dritë materialet e saj, po ke kala në Gorës, ke kala në Bargullasit, ke kala në Qeshibesit, por Martin Lik, ku ka vizituar gurin e prerë, a i e thiden që aty kishim një kala, dhe që quë është kala e Tomoricës. Dhe kështu këtë ultima e ka bërë në vitin 1805, në 12 shtator, dhe pikërisht, kjo është një stacion, jo vetëm i lashtë prehistorik, që lidhet me rrugë kalimin nga Vodica e Beratit, në Dardhë, vjetë në Torovë, dhe që rrisë dhe vjetë në Guri Prerë. Bile, ka të dhena, që në Gurin e Prerë kanë ardhur shumë komandantë, e deri dhe të Aleksandri Macedonis për të bërë për të vajtu për të bërnderimin në Dodonën e Tomorit. Sigurisht të janë teza, hipoteza që kërkojnë argumentime, por në burime, gojore dhe historike jepen këtë dhe Filipi Macedonis ka kaluar. Kështu që dhe këto të rëgojnë që duhen studuar dhe do të quar më tej këto të dhena edhe historike, edhe arkeologike dhe të më avanshme. Zotë Nori, po gjatë në sjetët, që faqë vidime që kështë treva Skraparë? Qështë e vërteta para se të vetët e kjo e në sjetës dhe që lidhet dhe me shumë ndërtimet kishtare, është interesant, po pikërishtë, unë deshë të thosha, kemi peshkopata e Skraparë. Këtu është një elementë në faqen e kishës, sigurisht të rënoj, e rafshuar, u zbulua rastësisht në vitin 1992 dhe u bë një zbulim të karakteri shpëtimor,
bile ka dhe edhe element të tjerë të cilët janë gjetur dhe janë dhe tregon për një rrugë këtu këtu pa pikërisht për mesjet janë dhe kjo ka shumë pse them këta se të tillë ke peshkopat ke zbulime të kemi në Bogov një kishë madhe dhe janë gjetë element të një guri që son dove në muzeun në Berati, kisha palekristian, shumë jershme. Êshtë në basë Krishtit, shekut 5-6, që dërgonë zhvillimin dhe shikojmë kisha Andropov, kisha Aja Nikola, kanë qënë manastiri, që i thonë munushtiri sot, manastiri në Baravenë, në Faqekuq, manastiri Zi, në Kapinov, e emërtime të kisha, grope kishës, bregu i kishës, do me thamë, po të shikosh me kujdes, po thuasen gjithë skamparit, vëm elementet kishtarë në toponomi, në rënoja, në gjetje, të cilat këto sigurishtë në kohë të ndryshme, janë shkatëruar për asyje të ndryshme, natyrore, të luftave, e tjera të. Po gjatë pushtimit Osmanë, si paraqitet gjendja qëllimi historik, kulturore, të grafikë të tre? Qështë e vërteta, pushtimi turkë mund të themi që lidhet me betejnë e Savrës në Lushin, në vitin 1385, ku humbën princa Shqiptane betejnë të, dhe në këtë periudhë, Turqin po thua se bën ekspeditat e para në drejtim jugut Korçës, Skaparit dhe një dhe në lidhe dhe me kalanë Skaparit ku shmar nga Turqit. Dhe është kjo është rrët vite 1400, sepse nga burimet historike është një libë kishta i cili jep të denat të këtyre kodikët dhe është një kodik i Beratit i vitit. Kodiku 50 quhet, jep një të dhenë që në vitin 1411, në Kalanë Skapari, është arrestuar sekretari i Berati Muzaka, dhe aji jep një psaltirë dhe jep të dhenë për arkimandin e një kishën e Vërzezas, dhe kjo edhe jepet 3 vjetë para 1411, ka qenë një arrestuar kjo. Kështu që në këtë kohë Kalanë Skapari ka qenë pushtuar nga Turqë, ka patur edhe një gjami, dhe në vitin 1670 e viziton ullëtari famë shëtu e vljatë Qelebiu, që aji përshkua në Kalan, përshkua në muret, portën, në Laveriu, përshkua në Varoshin me 100 shtëpi, me klimën, me bimët, edhe i thotë qytet i Skapal, i cili mbulon të rrët 23 fshatë. Pra, shikojmë që gjatë pushtimi tur, janë dhe historija së bëjtjet, sidomos registrimet e viteve 1431, 1422, kemi kundështime masive në Skapar të kryengritjeve anti-osmane që fillojnë që nga Tomorica edhe që nga prisat e Koprënskës edhe gjithë jugu dhe që lidhshme të Belene me Gëllqyën dhe me Tjenar. Por zhvillimet të mëtejshme kemi sidomos kur ram bretëria bulgare dhe i fundit ka qenë Kalaja e Skaparit, Kalaja e Tomorit, Kalaja e Këllqyrës, por dhe të mëmonshme kemi lufta e qyteteve. Lufta e qyteteve janë kundër Bizantit, të cilët është vitin 1336, janë beteja e fundit që kanë për Bizantë dhe janë larguar nga Shqipëria, dhe shumë interesante kjo dhe lidhet me Kalaja e Tomorit, Tomorit në Berat, Kalane e Skaparit dhe Kalane e Këllqyrës. Kjo të regonë këtë tre kendës, në këto areal geografik, Berat, Skaparit tja, janë zhvillimet të mesjetës, të luftave, të përpjekjeve, të popi Skaparit edhe të gjithë mështetësit të kufije të saj, duke në sill ato element të rëndësishëm që të rashëgoj trimërin, udzimin, traditën Skaparit që ka qenë që në lashtësi, në mesjet, edhe deli a i që ruan këtë tradit e një, si të themun, përfëshirës tradicional që sa parim betet i lavdishmë si dje dhe sot.
Zoti Nuri, jemi përsëri së bashku, jemi në pjesën e dytë të emisionit Gjurmët, po flasim për vlera, për historinë, për gjeografinë dhe për etnokulturën në Skrafarin. Në pyetjen e parë të pjesës dytë, do të flasim pak për disa për figurave patriotike, arsimore, kulturore, me të cilat ngurret Zot Treva e Skraparit. O, sigurisht, Skrapari ka nxjerrë gjithmonë figura në historinë e saj, edhe në periudhat e hershme, por ne nga burimet historike del që edhe në kohën, si të themi, Skënderbeu ka patur ushtar nga Skapari. A i din, por akoma nuk është rëzohet, por jepet që kanë shërbyer në periudhën ku luftrat e mëdha që Roqi, Skënderbeu i lavdishëm, ka patur edhe nga Skapari. Leta dhe nga burimore dhe nga një studius Gjerman jepet që një betej është bërë dhe në luginë e Tomoricës. Kështu që në këta aspekt, atë që thasë dhe më pala dhe që ju përkërkoni, figurat e Skrapari ka qenë vazhdimësi. Mund të themë shumë mirë që në historinë e Skraparit ka figura historike të njohura dhe neve kemi periudave të ndryshme dhe të luftës edhe më përpara të luftës nacionale shqiptare edhe të qetar për liri dhe pavarësi më të njohëra në shpëri që nga përshpalljen e pavarësis kanë qenë qetar të njohëra të fikë, të arve ndresha ka qenë Servet Zaloshnja figura të tjera që keme patu me Lace Batskën dhe ajtë të shumë ta sa historia ka libën më vete Skrapari, ose mund temi me Stanojanivë një figur shumë interesante, nacionalistë i pa epo me qëtën plak Skrapari, i cili e ngriti atë qëtën në Kulmak dhe pikërishtet e qeja Kulmakut, dhe ka qenë dhe mbështetës i babali, tomorit, erudit, i bektësizm. Dhe të tila kemi figurë në njohë dhe i kompletuar Karmanun, është një figurë shumë interesantë, ka qenë rektori në shtetit Tiranës, me një divizion, dhe ka dhe një dimes të veçantë. Ne për arsimin kanë qenë njerës të shquar dhe unë dërsa të bëja një lidhje këtu, se për çështjen e arsimit, Skrapari në vitet 1910, një mjetë ka bërë një përpike të jashtëzakonshme. U ngritën shkollat e para që në vitin 1908 pas kongresit manastirit. 1908. Po, dhe kemi në Çorovodë, kemi në Gostenskë, në Koprenskë, në Qeshibesë, dhe kanë qënë në kryet këtë patriotët interesantë të cilët kanë dimuar dhe qovë Dule Koprenska, Dula Koprenska, qovë dhe babalare, si Baba Fetau, Baba Gjaferi, dhe jo vetëm kaqë, pa ta ka marrë pjesë në manifestimet e mëdha të viteve të 1910 për mbrojtjen e ABC-së. Kështu vetëm në Koprenskë, 25 maj të vitit 1910, u mblodhën 3.000 bura dhe thanë roft ABC-ja edhe të tila neve kemi shumë, ose po të marim figurat të tjera, si që kemi Hysen Sevani për lidhjen e Prizrenit, që lidhës me të qene frashe që u bë promotori i projekte dhe ideve të lidhjes Prizrenit. Pra në këtë u përfshi Skrapari dhe kishte degën e saj të lidhës, dhe me shumë patriot të tjerë të cilët janë të një pasnjëshëm në Skrapari dhe është me gjithmonë të e lidhu edhe pas një mëdhishtë dhe i në fund me këto figurat të shuara të cilët ne i kishim edhe në Vërgjezë, edhe në Tomoricë, edhe gjithandeja, Alini Shica, kemi pashojusi e të tjerë me radhe dhe patriot të tjerë që lozën rol të nësishëm rizacërove nuk mund të ndajnë një figurë interesante. Cili është njohë në historinë tia, kërëngritës e fjerit, e arrestimit ti, një figurë që Skrapari e ka simbolë,
dhe unë desh kemi në qendër të Çorovodës. Sigurisht figurat janë të tjera. Edhe prarësimin është interesant, Mojsi Zaloshja. Shumë interesant kjo. Kjo është edhe shkrimtare, poete, mësuse. Mund të marim mësusët të kësaj periude, Ilias Bekua që ishte në Berat, por edhe që u bë pjesë e luftës. Janë të njohura këto figura dhe duhet të them që edhe arsimin në skapar, popli e ka trashuraj shumë sa ka bërë sakrificën e madhe, jo vetëm në hapjen e shkolla dhe ngritje mendimin e tyre vullnetare në gjithë skaparin, qoftë në periudën e pavarësisë, qoftë dhe më vonë ku ata nuk mund të le pa përmendur internatin e Vrgjeshës, cili mblodhin zënësit edhe nga skapari, po edhe nga Berate dhe nga Lush, dhe bile në këtë shkollë ka qenë dhe vetë me Medsheu. Do më thënë, çështja e arsimit skapar ka qenë prioritet, dhe unë mund të japë një fakt të tillë që duhet të falenderoj mësuesit dhe të gjithë që kanë shërbyer dije sot. Të themë që kanë ardhur mësuesë nga Tepelena, nga Gjirokastra, nga Berati, të cilët kanë qëndruar pranë se unë kam qenë vetë mësus edhe në Zanës dhe mësus në Qepan. Për shumë, kam një njohet veçan. Dhe që është e vërteta... Pra, kam bashkëtuar me rënda se të parë në tremet të tjera. Dhe kam pritur, unë në Qepan kam patur një mësus në Korçë, në Ilija Trebicka, që le vinë Gëzim Berberi, apo dhe të tjerë, janë të shumë të që ti në mërhojë, është një listë të tërë. Dhe për këtë ka shkruar liber shumë i përndimi i kohë Luman Caka dhe jepë një gjë shumë dhe sa dhe unë në mënyrë dhe qanë të falneroj këtë intelektual. Por neve kemi s'ka pari intelektuar të ndryshme, pedagogë, inxinjerë, të fushave të ndryshme. Mund përmend në gjusi këtë Idris Metani, po ke Ajet Shaun historian, po ke të tjerë plotë që punojnë e Viktor Bakelari, kemi të tjerë të cilët kanë punuar dhe i kemi dhe në Tiran, i kemi të gjitha fushatet bile deri të kë dhe në studius, edhe është, si të themun, është një listë të tërë. Po, temi edhe presidentin e Republikës po, që është në origjinë s'ka parë. Po, mirë, nuk diskutohet, pa i ka historinë e tij dhe sot drejton vendin dhe është njëri që ka dhenë kontributet e tija dhe është në krye të vendit. Po, falemderoj. Po. Zotë Nuri, si paraqitet aktualisht, plasëm për aktualitetin, si paraqitet aktualisht sektori turizmit në s'ka parë, nga se përfajsohet turizmit në s'ka parë? Ka atrakcione që më kishoj të ishtë i huaj dhe vëndat? Ti bërë një pyetje shumë interesante dhe unë them se skrapari në fushën e turizmi për mua është i larmishëm dhe si të thosh është si mund të themu ku thotë që vajtë pa ju që të veshtë në Berat dhe të vizitosh Beratin e Mërkurës dhe të shikosh malin e Tamorit, nuk mund të rrim pa vajtu në skrapar. Pse? Ajo që është interesante janë kanjonët, është kanjoni Sumit që janë Koloradote, është një balkon i hapu i cilën shtrijet në këto element, ke kanjonin Sumit, kanjonin e Gradecit, se i Sumit është rreth 12-13 km, i Gradecit është dhejnë 7 km, por që të shikosh me shpelat, me vëndbanime dhe të hershme, ka me një bimësit veçante që është për studime të ndryshme të fushave, dyshe, flora, fauna, emerald, po mos harrojmë se kemi dhe një kanion tjetë, kanioni Nikolarës, ose i Miçanit që është rreth 3 km, është shumë interesantë dhe është në jugë të skarpajnë, dhe këto është njëra. Po unë deshe të thoshe që ajo që është interesant është Mali Tomori. Sepse vetë Pelinazi, vetë Mali Tomori, me resursës e saj, si një parkin madhë kontarë, që është gjithë përfshirës, me shpelat, me arkeologjin e me tjera, e bënë atraktive që të vizitohet dhe tjetë i jo vetëm për ditët e Pelinazit, por tjetë gjithë vjetarë.
bërja rrugës me asfalt për në Tomor, unë mendoj që është një ndimes, është një hap i rëndësishëm edhe për turizmin malor. Këtë gusht, gjatë për ekrinajit ma me Tomorit dhe Gjova, informacionet ishin që ishe të fishuar numëri i pelegrinve që ka shkuar. Jo, vetëm që u të fishuan, se unë isha vetë, pa ata u të fishuan. Bibile u bë aq penges, sa që një ditë e tërë nuk vje dot në Tomor nga rrugët, nga makinat e një pasqeshme që nga Kapinova dhe deri në Qukën e Tomorit. Zonë, në rrimi kemi në malin e Tomorit. Ju lutem në shpjegoni, kush më njëse ju mund në shpjegoj për malin një tik të Tomorit? Shio, të flasër për Tomorin e mund të rrimë morë të tëra, po ndesha vetëm të jepja një 2-3 aspekte, sigurisht një vështrim. Mali Tomori aq sa geografikisht, geologikisht i malformimit 20 milion vjetë para dhe që është tia, është një malë, krye malë i cili bje në sy, edhe kur vjen nga deti nga Italia dhe kur je me avion, që është ai malë. Dhe ajo që na të bëmë për shtypje ka një histori të madhe dhe tani ajo që është flitet për Dodonën Pelazike. Kjo sigurisht është një teme hapo, por të dhenat nga Omeri, Dodona, Dimërkeqe, Dodona, që vini këmë spathu përmende në betejën e Trojës, ku Akili fletë për Tomorin, element këto që i kanën shumë autorë të uaj për Tomorin, të regonë që nuk është pabas. Pse e them këta? Sepse kemi një toponimi të pasu. Toponimin e kemi ku i thonë Dodon, Dodon në Bargullas, qafa e Dodoni, bile dhe Qerembe i Vjolla, kur erdi në vitin 1906, dhe vizitoj malin e Tomorit, jo pa qëllim, për ta pa këtë mal, a i, si e në ciklopedis e uridit, a i dha mjaftë të dhëna, dhe i unjo dhe me toponimi, unjo dhe me Bargullas, unjo me këto vende ku i thoshin Stradom, Saradom, dhe jo vetëm ka që a i vizitoj Qukën, Abasali dhe faktu është edhe një varri vjetër, por pa dhe të monumentin e Abasaliut, se këtu bërë dhe lidhja kur është lidhu malimitikit Tomorit, po unë po e thidenë që ky Tomorin e vizitoj dhe në kaun tjetër nga Tomoritsa, sepse a ju atë në zhep, bile a i pa dhe gurin e pre, guri pre është i guri veçantë. Pra të mund flaqë një orë tërë dhe unë kam bërë dhe shkrime për këta. Ashtë më vetë që është guri prejë që ka edhe një zë të lashtësis, po aji ka edhe svastikën, kurdi djeli, plus ka qenë vënd të i rëndësishën pikë prehistorike, dhe aty janë gjetu dhe objekte arkeologike që nga prehistoria dhe deri në... Ka të një vazhdimësi. Ka një vazhdimësi, dhe pavarësis ati është prishu dhe rënoj dhe thesar kërkusit që sot janë të përapor dhe po prishin të mëtojnë kulturën arkeologike, unë ndesha këta në vitin 2013, por e Qerembe i Vjolla i ratë Tomorit dhe nga Veriu, dhe vati edhe në Veri, dhe ati gjeti vëndin e shënjë, mi i ershëm se jugo. Pra, të dhena, për Tomorit janë shumë interesant, dhe lidhja betë, sepse në shekullin, në fund të shekullit, 15, fillim shekullit 16, një baba, haji babaj, vjen nga Lindja dhe merë në bari i dushmorëve që belash dhe vendosin në malje Tomorit. Dhe këshu u bëllidhja mbi bazën e besimit të vjetër, soli dhe si të thuash bëri që popli të adhërojë të verë në peligrinajë për Abasaliun dhe kjo tradit edhe ershmja dhe sot mja e shekut 50 bazdojnë dhe sot drejtojnë nga Bektashin dhe është kryo mali Bektashin. Dhe fakti që skrapari në të gjithë dhe zonat përreth përmetit e tjera janë Bektashin dhe fakti të qeve të ndryshme që kemi me Patskën, me Prishtën, me Shërricën, me Kujmakun, dhe vishë i lazin e famshëm që është një libë më vete, është një shfori më vete, këj klerikë, si të them, e rinjali dhe qoj më tej,
traditën e vjetër të peligrinazhit mitik në Malin e Tomorit. Zotë Nuri, pak a pak i ka ardhur fundi emisionit tonë për të flasim për skraparin, por në fund e emisionit gjurmët, është bërë traditë për mua që personazhin kryesor dhe juve, në rastin tonë konkret, të pyesim dhe për origjinën tuaj. Nga rrinë me ju, cilët janë gjyshit dhe prindrit tuaj, dhe në fund a pyesim pak për veten tuaj. Sigurisht, unë flasë e vështirë kam në kuptimin. Po, është vështirë kam në kuptimin. Për vete, me gjithë atë, unë do t'i bje shkurt, jam nga fshati Sevran, i Strapajt, i cilë ndodhet në jug pendim të Straparit, dhe ne kemi qarnishtë, dhe jemi situash kufitar me fshatat e përmetit. Edhe fshati im ka, është interesant, se gurizohet me fshatat Topajan, Mërtin, Fratan, Raban dhe Kërshova, me që kemi se Sera një shimat përfshin dhe në para Sera, po tani da Sera një vogë, Sera një madhë, Bekullara, që Bekullara tani ishë me përmet. Qitë të ishim për i tëjtuar? Por mund të them që unë kam patur nenën, baban, Sedin, Qerimen, nena nga Gërmeni, me një ta ditë edhe babaj. Zotin Nuri, një kontribut të madhë kemi dhe një edhe si drejtori muzeut të Skraparit. Për sa vite punuat aty dhe qëfar punë kryet në ato vite që ishi drejtor në muzeun e Skraparit? Që është e vërteta, unë jam marë në teren edhe mësus edhe në punë të tja të asaj kohë, por një moment unë kam marë në drejtori muzeut të Skraparit, ku kam punuar një periudhë 10 vjeçare afërsisht dhe këtu puna e parë që bëra duhet të them që gjeta një muze shumë të mirë. Skrapari ka një muze të mrekullueshëm dhe është merit paraarsit tim. Ai nuk jeton, por do të jemi minjonës që grumbulloj, bërë sigurisht me punë e gjithë shokve dhe unë kam kontributet e mija dhe shok të tjerë. Një muze të rallë Bardhuly dhe me këta rastë japë milion dhe atë punë të madhe që beri dhe la muze dhe i muze të rëzgohet edhe sot e kësaj ditë. Pik të pasë unë punova dhe punë e parë që më la mundësja ishte u ribe muzeu i Riza Cerovës ishte dëmtuar në Cerovë, muzeu i Helmsi. Ajo që punova me mësusit me të tjerë në Felepel u bën një muze tradicional i zonës vëndreshës në Felepel dhe një godin karakteristike të fisit quedari të cilët që një mrekulli edhe kure pruruam dhe jo vetëm kaqë po në këtë kohë unë mora me kalani Skraparit mora me gjedit tjera dhe në këtë kohë ajo që u mora kompletisht me karakter shpëtimi për shkopatën e Skraparit që është brenda lagjës Asansejitaj, e rënuar, e rëshqitivet, por dorin pa disa element që po tajtojnë dhe ka të rejqurë dhe mendje në studiusat dhe tjerë në ratë. Zotin Nuri, ju keni shumë vite që kontriponi edhe këtu në kryqëshatën botërore të Bektashijve. Citi është pozicioni jo i këtu dhe puna e përditshme që bëni? Që është e vërteta në kryqëshatën botërore, unë kam ikur nga Skrapaj në vitin 1998, me arsyet për fëmijit, për shkollimin e tyre e merat, dhe u gjenda këtu dhe mi që kur isha drejtor muzeu në aktivitetet që bëra në Skrapaj, edhe për betashizmin, me një sesion shkencor betashizmin dhe atë darizmin në vitin 1996 dhe një sesion tjetë shkencor konferencë në vitin 1998, bënd që unë të njifësha nga afë me uvejësit e qëndës botore dhe Dereshatin, Babamondin nga të ko që ishte dhe më në fund më afruan që të punoja me arkivin dhe unë mora për një periud me arkivin. Ishte idea juaj apo ju propozuan ata? Sigurisht që e përbashkët ranë dhe punova me arkivin dhe kam një periud i gjatë kohë këtu dhe duke u njohë nga afër me dhe Dereshatin jam një njohë një
nga kjo gjysh të mrekullueshëm shpirtërore, organizatore, e ringjalli bekashizmi solli në këtë, edhe këtë godinë që kemi këtu është si do të thuash, Odeoni i ri, pra. Odeoni i ri, dhe që përfundoi Baba Mondi dhe u përrua në vitin 2011, tani u në pozicionin tim, me kalimin e kohës jam sekretar i përgjithshëm, merrem kompletisht me organizimin, me drejtimin, me këto aktivitete të ndryshme, me ekspozite kulturore, kulturore, fetare, dhe do të them që po punoj dhe gjithë stafi që kemi këtu edhe në Odeon, punojësit e muzeot, biblioteka, arkivi, të cilë ka marë një karakter të vërtetë dhe është një nga meritat e veçanta të kryë gjyshin dhe to Azi dhe Edmond Brahima, që i ka dhëmë për parësi këti objekti i të mathë në polifunksional. Të më thamë që këtu muzeu është vizituar dhe ka marë pikat më të mire, në vlerët, në studiusit, nga vizitorë, nga gjithë bota, dhe vazhdojnë. Arkivi i cili është shumë i mirë përpunojnë një grupë në specialistës të cilë ka përpunojnë arkivi në shtetit, që dështu dhe biblioteka përpasurohet shto ditë dhe ka marë formën në sajtë të plot një dojnë me ato parametra si biblioteka kontale. Unë mendoj se kjo është një arritje madhe. Dhe të tjera që këtu bëhen, në këtë aspekt, unë shikoj vetën time edhe në këtë moshë, ndjej kënaqësi, punoj dhe jam i papërtuar për të punuar dhe për të pasur deri sa të kemë kamerë. Po, zotin Nuri Çuni, unë të falenderoj përzemërsisht që u bëre pjesë e emisionit Gjurmët, që na tregove për disa aspekte historike, kulturore, etnografike, njerëzore të Trevës së Skraparit, dhe ti jemi njohës dhe ju falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj që bëtë të edhe unë mundova të japë një vështim të gjithë. Falenderoj. Falenderoj shumë dhe ju vetë. Të ndëruar të rishikues, të i karë fundi e emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Kujtojmë se folëm për Trevën e Skraparit në përmjet të intervjisës ekskluzive që dha për emisionin Gjurmët, zoti Nuri Çuni, studiues, nga Çorovoda, qendra administrative e Skraparit, nga unë Loren Sheu. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe mirupafshim në emisionet e tjera.